rritja e të ardhura me 1% prodhimit kombëtar që vjen dhe si rezultat I luftës kundër informalitetit, shifra që u thash për energjinë është më e madhe. Kjo. Tani kemi në llogari që vazhdojmë të bëjmë sikur skuptojmë dhe të vazhdojmë të qeverisim sot për nesër, të shkelim syrin, cave, hajtë se janë të varfër, mos paguni dritat, hajtë se ju skeni, të vazhdojnë ndërtoni pa leje, hajtë se ju tjerët me zi e shtyni, mos paguni asgjë, kemi llogari? Japë se nëse të të kishim bërë këto, 20, 10, 5 vjetë për para, sot do flisni për I gjë krejt tjetër. Por nëse nuk I bëjmë to sot, mbas 20 vjetë është do flitet prapë për të njëtë në gjënë Shqipëri. Dhe prandaj reformat që ne përbëjmë, nuk vendosin që do të ndodhi zgjedhja e ardhshme, se zgjedhja e ardhshme do t'i fitoj Partia Socialiste edhe më thellë se do të kaluar. Por vendosin si do të jetë Shqipëria e mbas 20 vjetëve.